fakultetit në këtë universitet. Portali U Albania është rësia e këtij viti që Ministria e Arsimit i ka vënë në dispozicion maturantëve për të informuar mbi të gjitha procedurat e plotësimit të formularit A1 dhe kriteret e pranimit në universitete. Për këtë qëllim, Drejtoria Arsimore ka nisur në shkollat e Shkodrës takimet informuese me maturantët duke prezantuar detajet e këtij portali. Ky është një portal ndihmës për maturantët. Në këtë portal gjenden të gjitha kriteret e universiteteve shqiptare, si ato publike dhe ato private. Ky portal i është dërguar të gjitha shkollave të mesme, gjithashtu në shkollat tuaja, mbikëqyrësit, si dhe mësuesit e këshillimit të karrierës, do të vazhdojnë me ndihmën që do t'i japin ju për të bërë aplikimin duke u bazuar te ky portal U Albania. Maturantët përmes hyrjes në llogari me ID personale do të mund të përllogarisin mundësitë dhe programet ku mund të aplikojnë. Ky është viti i dytë që matura shtetërore është vetëdalëse dhe juhyrëse për në universitete. Nxënësit për të fituar një vend në shkollën e lartë duhet që përveç mesatarës, notave të provimit të llogarisin sipas degëve që konkurrojnë edhe koeficientet pranues.